Punonjësit shqiptar dhe të huaj që punojnë në Shqipëri dhe Kosovë duhet të ndjehen të sigurt si në çdo vend tjetër të Bashkimit Evropian. Këtë synon marrëveshja e firmosur mes kreut e Inspektoriatit Shtetëror të Punës së Shqipërisë, Dritan Ylli me homologun e tij kosovar, Basri Ibrahimi. Marrëveshja e bashkëpunimit është firmosur në Prishtinë. Të dy shtetet janë në procese integruese dhe ndryshisht edhe punonjësit që janë në tregun e punës në Shqipëri, por edhe në Kosovë, jam e bindur që duhet shkojnë drejt atyre standarde që punojnë edhe punojnësit në të gjithë bashkimin Evropian. Marrëveshja është një kur shumë i rëndësishëm themeli i bashkëpunimit ton, por natyrisht që bashkëpunimi do jetë i gjithanshëm dhe shumë planësh. Ne do të mundohemi që bashkarisht të gjitha ato probleme, ato sfida që paraqitim para inspektoratit që bashkarisht i diskutojmë dhe të nxjerrim përfundime më të mira dhe të gjejmë zgjidhje më të mira. Kjo marrëveshje synon vendosjen e një bashkëpunimi të vazhdueshëm me qëllim përmirësimin e kushteve të sigurisë dhe shëndetit në punë, në luftën për të reduktuar informalitetin në të dy shtetet.